Ç'ke si ke çmend? Ç'a ke? Mos më përmend Feritën mu se e di se më ik teperleku kokës. 25 ma çon tensionin me atë qelqësinë. Ça Feritje thu mi mami freedom i liri, dua të jem e lirë është këngë. Freedom! E që që ka dalë he, ka dalë he qetëso, me det të zot i madh, sikur e kam çu në Irak, ja atje në Danimarkë. Goce, a je mirë? Ç'ke si ke bo gjithë këtë rrëmujë, ku do m'i çu këto plaçka? Do i mbledh gjithë rrobat, do iki nga shpia. A ke për të shku me pushime të keqen moma? Jo, jo, do dal vete, me shpinë vete. Keq. Po, po. Kjo s'di me lidh poste vetë, dhe me jetu vetë. A me det. Ha, ha, mami. Ha, të keqen moma, ha. Do dal vetëm like Kevin. Që, që? Me Kevin e si? Ma të zoraxhiun si ma futi iPhone-in kinez për original? Po jo Kevi, be ma, jo Kevi, Kevin i vetëm në shtëpi e ke pa filmin ti? A kina pa? E dim shumë mirë që është ai filmi. Po. Që të me bo atë tash të me jetu vetëm, a? Po, të me ikë prej shpisë, ti, a? Po, po. S'ke për të ikë prej shpisë, Qe ku e ke Papa Fingon, nëllë, rri aty sipër në Papa Finga, në tarracë po desh, aty ke, ke flamuri. Si edhe në një dy flamura sa ftohtë, në dimër të mbulohesh. A, na shkrive, o ma. Moj, po du dal shpinë vete, moj, e kupton? Du t'jetoj me shoqet e mia, do bëjmë party gjithë natën. I like to move it, move it. I like to move it, A, me move it. det të zot i madh. Pa pse eri kështu bëhet, këta të rinjtë e sotshëm kanë bërdhif krejt, s'din hiç me kërcy. Ka pas lezet kohë tonë, I like to move it, move it, I like to move... S'ke nevojë me nejt me shoqet, se rri me momën tate ti deri natën vonë. Qa të A bëj me ty? gdhim të dyja në shtëpi tu pa televizor të ka kalltu, ha ha, për bukuri të zotit. Ka lezet Qa të shpirti. shofim në aty? Shef ata lajmet i herë, ata tritolat si vihen, ata lajme lajme interesante, tarallake. Mëse ne, merre në një çikë me thashetheme, ta morim një çikë atë Rabien për gojë se rri tu na shaj gjithë ditën një noçi e dreqit. Po, po, do bëj thashetheme me ty, unë do shoh lajmet me ty. Më e kupton që dua të jem si një zog i lirë sapo dal nga dyqani? Pa, pa, pa kur të kërcasi çiftja ta shohësh zogun e lirë ti mëse ne. Ha, i zoti më. Po ç'më ka gjetë. Mami, është e ndaluar gjuetia. A të me jetu vetëm ti, a? Po. Pasi i harxhum ka të shqimirë o shkollë, i harxhum, po thash thjesht se si basha në Shqipni, merreshe ca partia, ca bashkia, ca qyteta, jo kështu si zorraxhie, si kur t'kena çu në Irak. Po që e visha ti çik, që? Më çmene o ma, më çmene, ça zorraxhie thu? E kupton që dua çlirim, dua emotions, dua pavarësi. Goce, Kush je ti Kosova se? Dashke pavarësi ti. Po, dua pavarësi. Vjetrot e kokë si herë, atë thuj, se i kina morë, i kina bo legalizimet, që më 97-ën i kina morë pronat. Po, po. S'ke nevojë me shku hanë në Kosovë. Po, po, ato pronat që ka rrethu gjyshi s'janë tonat i kemi vjedh. E të flasja. Llogojnë ignorante. Pse? Se fol shumë për gjyshin ti. Është e vërtetë, Se gjyshit ka rrit ka bo kaq të të blej patatina me me, me lodra. Pa, pa, vetëm lodrë më jepte, se patatinat i hante vetë kur vinte protezat. Qyqa. Për ne që ka smu gjyshi si ke thonë me hashë shumë pislliqe se se. Shi, shi, ku e çon muhabetin? O ma e kupton që dua të jetoj vetëm, u çmenda mi nga gjithë ky luks, shërbëtore këtej, shërbëtore andej, shërbyse, kuzhinier, du ta çaj vetë me jetën time, du t'i paguaj vetë qefet e mia. A me det a zoti më veç ke goca ime fal kështu. Gjithë robt vdesin me jetu i çik mes krudave. Mes avogadave. Kja do me jetu, nuk do luksin kja. Po. Thuj, thuj herë babs tat, se herë guxova i thash du pavarësi, tre muj rresht e kom pa dritën e diellit ka penxherja e hales. Ignorante. Moj, moj mami, e kupton që... Merru me mua ti se jam tolerante. Po është- Pa, thuj herë babs tat, babs tat thuj. Po është ndryshe mi si ti e martume. O ma unë e kam vendos, do jetoj vetëm me shoqet e mia, do kthehem kur më doj qefi mu. Në orë 1, 2, 3, 4, 5. Që që larg qoftë? Pse? Në orë 1 me të natës maksimumi të jesh në shtëpi. Qofi rabia rrugëve, a? E në të mushë gjithë dynjon, thot, goca bukrës, punon tup striptista. Qa? Larg qoftë. Ma se diskuto ma. O në orë aty, 11 të jesh në o shtëpi. unë plasi mu se qa do thot rabia, unë do kthehem në orën 12 natës në shtëpi. Se me 12 kur do natës kthehem? kthehen veç prostitutat. Merr vesh ti, Moj mami, ignorante. po pse me kur do kthehem 12 natës, unë kur shkoj 40 vjeçe? Më dëgojnë, mos e diskuto. Në orën 11 ke për qenë në shtëpi. Kaq 12. të thonë, s'ke për dal. O ma, po për vit të ri që dalin të gjithë? Që që për vit të ri parit ke qenë moma? Ke për si- dal me momën tate. Të dyja bashkë. E ku do shkojmë ne? Të dalim të dyja. E ku- Po pse dopse, do shkojmë ke tezja të bëjmë gëzuar. Qyq? Mm. Harroje, te tezja nuk shkojnë, na nxjerr gjelin. Qyq, që tezja do ka të shoh, po pulën ka. Harroje, nuk shkojnë.